instanța plenare, ka marrë fjalën kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla. Për autorizimin nga kuvendi për arrestimin e heqjen e lirisë së deputetit Sali Berisha nëpërmjet zëvendësimit të masës së sigurimit. Për ekliq për aderimin e Republikës Shqipërisë në Unionin për konservimin e natyrës. Për ekliq për ratifikimin e marrëveshjes së nivelit lart ndërmjet Republikës Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për harta treguese të rrjetit transevropian të transportit në Shqipëri. Për ekliq për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Federale Gjermanisë për bashkëpunimin financiar 2020 për projektin Programi Performansës dhe Investimeve në sektorin e ujrave pjesa e dytë. Projekliq për disa shtesa në ligjin nr. 92/2014 për tatimin bivlerën e shtuar në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Projekliq për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 8891/2002 për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore në kuvend. Diskutime për çështje jashtë vendit ditës. Fillojmë me miratimin e proces verbalit, keni marrë në rrugë elektronike. Miratohet. Ju njoftoj se në kuvend gjatë kësaj jave janë depozituar nga Këshilli i Ministrave dy akte normative, 6 projektligje, 1 projektligj nisme deputetit. Titullin e çështjeve të depozituar i gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin i Parlamentit në faqen e kuvendit. Si qeni në djeni, Prokuroria e posaçme kundër korupcionit dhe krimit organizuar me datë 12/12/2023 ka paraqitur kërkesën me numër protokolli 16688 datë 12/12 protokolluar në kuvend me numër 3822 për dhënie autorizimi nga kuvendi për arrestimin e heqjen e lirisë së deputetit Sali Berisha nëpërmjet zëvendësimit masës sigurimit. Me njërë pasmarjes kërkesës në zbatim të nene 118.1 e regulores, kemi thirur mbledhje në këshillit për regulorin mandate dhe imunitetin, i cili zhvilloj mbledhje në datë 18/12/2023. Janë përgatitur 2 raporte për shurtimin e kërkesës së prokurorisë, raporti rekomandues deputetve shumicës parlamentar dhe të këshillit për regulorin mandate dhe imunitetin, dhe raporti rekomandues i deputetit Zoti Ankeleda Libeaj i Këshillit për Rregullorin Mandatet dhe Imunitetin. Të dy raportet japin konfirmimin për dhënien e autorizimit. Në bazë të nenit 118.3, raportet me rekomandimet për katër janë shpërndarë deputetëve për njohje.